Pra kemi të bëjmë me ca politikat jashtme shumë të rrezikshme në rajon. Unë sot në mëngjes kur fola për portin e Durrësit, thash që nga shkaqet kryesore të shkatrimit të portit të Durrësit, portit historik, tradicional, kryeqendrës portuale të Adriatikut Lindor, dhe nga qendra më të rrezikshme portuale të Adriatikut, shkatrimi i tij bëhet për të bëhet me qëllim në influencat kinezo-ruse, për t'i dhënë prioritetin portual Malit të Zi, ku interesat kinezo-ruse janë të forta. Keni të bindur. Do ketë një pauzë të madhe, sikur bëhet, edhe me kostën ekonomike, por do ketë një pauzë të madhe që do t'i japë prevalencën porteve të Malit të Zi. Është një nga qëllimet e këtij projekti. Unë akuzoj për të gjë. Akuzova edhe në mëngjes, akuzoj përsëri shumë qartë tash. Ashtu si akuzoj të gjitha veprimet që lidhen në këtë Suaz, që çojnë në këtë rrugë. Pra, duhet jemi të sinqert me një tjetrin. Duhet jemi të vërtet me njëri tjetrin. Kjo është çështja. Dhe prandaj gjithë të kohë u torrëm rreth Ballkanit të hapur, vrapuam rreth Ballkanit të hapur, anatemuam Kosovën duke shkatruar marrëdhënien me Kosovën në pikën më negative që këtë periudhës së shërimit Kosovës, nuk ka pas moment kaq negativ të marrëdhënies Shqipërisë me Kosovë. Janë në pikën më negative, derisa u bëm ne shkaku, vendi parë që vendosi sanksionet ndaj Kosovës, ju kujtohet rani ulli mbledhjes qeverisë përbashkët, ishim ne të parë që vendosëm sanksionet ndaj Kosovës, ishim neve që akuzuam Kosovën për një mijë gjëra, hyrëm në lojën sërbe të vendosjes së Kosovës në bankën e të akuzuarve, dhe përfundimi, ku jemi sot? Kthehemi të procesit Berlinit me shumë drejt, por ama pa thënë asnjë gjë dhe pa mbas asnjë përgjegjësi për të rrugë kaq të rrezikshme që ne lozëm në politikën rajonale, në këto marrëveshje të cilat kanë dëmtuar në Kosovën po dhe Shqipërinë, edhe ekonominë e Shqipërisë shumë rënd, prodhimin shqiptar të qumshit, të baktive, duke hequr taksat doganore për qumshin pluhur që vjen nga Serbia, se nga Serbia vjen kryesisht. Duke shkatruar fermerët shqiptar, duke krijuar një dëm shumë të madh ekonomisë shqiptare. Dhe tashti pas një shpjegim, heqim dorë dhe përmendim vetëm procesin e Berlinit të marrëveshje, dashje tjetër. Mua më duket se kjo është tregon tu kërkohet të fshihemi mbas gishtit, ta bëjmë si struci, por ne kuptojmë, njerëzit e kuptojnë çka ndodhur, e kuptojmë padyshim shërbimin e madh që u bë Vučićit me shok, dëmin që u krijua Shqipërisë në planin diplomatik, në planin ekonomik, dëmin e madh Kosovës, dhe veçanërisht dëmtimin e madh të marrëdhënieve Shqipëri-Kosovë. Pra, unë them që duhet jemi shumë të qartë në këtë gjë, ne jemi deputet, ne jemi njerëz politikë, nuk është problemi për në marrëveshje të tillë për ciklet e formimit të afatshkurtër të disa profesioneve. Kjo është, okay, mirë, bukur, por problemet janë shumë të thella dhe problemet politike lexohen midis arrestave të dashur kolegë.